Ndalemi tek një lajm i fundit që lidhet pikërisht edhe me kronikën që sapo transmetuam me Albi Micinin, i cili u arrestua ditën e djeshme në Fier ku ju gjetën 20 kg lënd plasëse, por nga ana tjetër, më herët ndaj këtij personi ishte caktuar edhe masa e sigurisë arrest në burg për dy personat e rrëmbyer pa kohë më parë në qytetin e Sarandës. Pra, aty do t'i komunikohet kjo masë sigurie, por ndërkohë do t'i caktohet edhe një masë tjetër sigurie për veprën e djeshme penale. Lidhemi me kolegen Valbona Davidi. Valbona, të përshëndes, sa po kam bërritur, apo jo, Albi Mecini në gjykat? Po, sa po kam bërritur, në masat të rrepta sigurie, është bërë blokimi i rrugës kryesore që hynë për në gjykatën e Fierit, dhe më pas është tërguar me automjet, pra kam bërritur me automjetin e policisë, Albi Mecini, për të njohur me masën e sigurisë që është marrë ndajti në munges, duke që një shpallur në kërkim nga gjykata e Sarandës dhe për të njohur me masën tjetër sigurisë, pra për tjetër vepër penale, për atë për cilën u zbulua ditën e djeshme të mbajtjes së lëndëve plastike dhe tentativës për të kryer një tjetër vepër të rëndë sipas të dhënave që kemi mundur të marrim pra nga policia e Fierit, të cilat u bën të ditura në fakt në komunikatën zyrtare të policisë. Vetë Albi Mecini ka pranuar që në Fier ndodhe për të kryer një vepër penale për një vrasje. Duhet themi se nuk ka folur, pra nuk kemi asnjë dëshmi të Albi Mecinit, nga ana tjetër edhe nga burimet tona në policinë e Fierit. Kemi mësuar se nuk është kryer procedura e marrjes në pyetje, sepse duke qenë se kemi të bëjmë me një rast të rënd, me një vepër penale apo për disa vepra penale të rënda, do të jenë strukturat të tjera ato të prokurorisë të posaçme që do të marrin në pyetje dhe do të marrin në dorëzim, le të themi, dosjen në kuadër të hetimit. Kështu që nuk kemi asnjë dëshmi, por ajo që mund të themi bazuar në komunikatën e policisë është që sigurisht do të kemi mohim për faktin se nëse do të vëmë re në komunikatën e policisë dhe nga burimet të policisë, unë kam mësuar se Albi Mecini e ka hedhur lëndën plasëse disa metra ose pak metra larg automjetit në momentin që u kap. Çka do të thotë se do të pretendoj ose do të tentoj të thotë se lënda plasëse nuk është e tij, duke qenë se praktikisht nuk është gjetur në automjet. Pavarësisht se policia është e sigurt se Mecini e ka hedhur lëndën plasëse me njëherë pasi u ndalua nga forcat Shqiponja në hyrje të Fierit. Dhe duhet thënë se këto të fundit ishin në kontrol rutin. E kanë kapur Albi Mecini gjatë kontroleve rutin. Sepse sa do të pyese në fakt si era policia në gjurmët e Mecini. Ndërko, vetë policia, ndoshta për median dhe për ju gazetarët, ndoshta nuk e kanë bërë publik, por vetë policia e Fierit, e di se cili person ishte në shënjestrën e Mecinit për të ekzekutuar me lënd plasëse? Po, është e vërtet, Fabiola, nuk kemi asnjë të dhënë se cili ishte objektivi, nuk ka patur asnjë, le të themi, është treguar tepër hermetike policia e Fierit, edhe për faktin se, sikur se thamë, na ka bërë të ditur se është një çështje me të cilën do të merren instancat të tjera më të larta të prokurorisë apo të hetimit, dhe për këtë arsye nuk kemi ende, nuk kemi një identitet të objektivit. Por vetë policia është në dijeni? Policia e ka tjetër, e ka, sepse janë në fakt hetimet që u kryen me njëherë pas operacionit, hetimet para prake, që kanë bërë të mundur pikërisht edhe këtë identitetin e objektivit dhe në fund të fundit edhe akuzën të cilën kanë mbritur ndaj Mecinit. Ndërkohë sa i përket ngjarjes tjetër, ku vetë Mecini është i përfshirë, siç është rrëmbimi i dy personave në Sarandë, ka dhënë dëshmi paktën në këtë rast apo nuk ka dhënë asnjë lloj deklarimi? Pra, as e ka pohuar, as e ka mohuar, nëse ka lidhje me ngjarjen? Nuk kemi. Nuk kemi asnjë deklaratë, sepse sikur se tham, edhe vetë policia e Fierit nuk ka këmbullur, nëse do të shprehemi kështu, për ta marrë në pyetje apo për të nxjerrë ndonjë dëshmi. Për faktin sepse janë disa ngjarje rresht, janë disa ngjarje të rënda, për të cilat do duhet që të merren instanca të posaçme të hetuesisë. Valbona Davidit, falenderoj për raportimin dhe informacionin që përsolli. Faleminderit.